Gjatë një debati me Gazin dhe Ilnisin, Sara Gjurdini ka deklaruar se nëse i dashuri i saj Bardhi eliminohet nga Big Brother VIP këtë të shtunë, do të largohet edhe ajo me të. Modelja u shpreh se Bardhi nuk është i rrezikuar nga ky nominim, por në rastin se ai del nga shtëpia, ajo do ta shoqërojë atë. Kjo deklaratë e Sarës vjen pasi ajo me kutinë e Pandorës të renominim të gjithë djemtë të shtëpisë dhe jo vajzat, ndërsa Gazi dhe Ilnisa janë të bindur se Bardhi do të lërë shtëpinë. Gazi dhe Roza kanë debatuar ditën e sotme. Siç e dini, kjo e fundit i do dhe shumë mbështet kauzat që mbrojnë kafshët, por Gazi e shën një konvertim ndryshe, këtë cilësi të moderatores, teksa ndodheshin rreth pishinës me banorët e tjerë. Gazi thotë Rozës se nuk e i pëlqen anketat e saj, ndërsa më pas i përmendi kafshët, sipas tij nëse Roza do i donte ato, nuk do të vishte rroba dhe përhodhimin e lëkurës së tyre, koment i cili e ka acaruar moderatoren. Ajo i tha se nuk ka dëshirë të jap shpjegim, por xhaketa e saj me lëkurën e leopardit është e bërë me qime industriale. Mes dita e sotme në Big Brother VIP ka vijuar me debate. Juli është kthyer pas një kohë dhe ka kujtuar sot Egles kohën kur e refuzoi për audicionet e një projekti. Ka ardhur tek unë për audicione dhe do kam nxjerr jashtë. Thuaja njerëzve të vërtetat e tuaj, tha Juli Egles. Kjo e fundit ju kthye duke i quajtur gënjeshtra deklaratat e tij, ndërsa debati nuk e ka shpëtuar ofendimeve dhe gjykimeve personale. Debati mes dy banorëve është i hershëm. Në vetëm pak ditë që ndrimi në shtëpinë më të famshme, përplasja nisi për dërbrendshmet e Julit, ku Egle kërkoi të mos faqet gjysmë i zhveshur në dhomën me vajza. Për të njëjtën arsye, aktoria ka patur debatet me ish-banorin Graciano Taganin. Sara Gjordini është nga banorët më të përfolura këtë edicion të tretë të Big Brother VIP Albania, teksa ishmisi ka gjetur dashurinë në Big Brother VIP duke u lidhur me këngëtarin e njohur Bardhi. Një thumbim për Sarën ka patur ish-banorja Big Brother VIP Dea Vieri, e cila në një video në TikTok shkruan: "Sara pasi një të dashur gjeti në Big, një ishte asullën aty dhe ishte nga jashtë që i çndron. Kujtojmë që në Big Brother VIP ishte edhe këngëtari Endrik Belba, i cili 9 vite më parë kishte një lidhje dashurie me Sarën." Moderatorja e njohur Arbana Osmani ka pranuar publikisht se ka bërë ndërhyrje estetike, teksa ka postuar në Instagram disa foto e ka treguar se për herë të parë ka bërë botoks në fytyrë, 2 vite më parë, pak para fillimit të Big Brother VIP Albania. Botoksin e kanë bërë për herë të parë para 2 vitesh, përpara fillimit të Big Brother, vetëm tek zona e ballit. Kisha tmerr, frik normal, por që më pëlqeu rezultati dhe e përsërita pas 6 muajsh, u shpreh Arbana. Për herë të fundit e kanë bërë vjet paradasme tek balli dhe pak poshtë syve, tha moderatorja.